Zvicra do të bëhet shtëpia e ndërtesës më të lartë të banimit prej druri në botë. Projekti i quajtur Rocket and Tigerly do të përbëhet nga 4 ndërtesa, duke përfshirë një që krenohet me një kull 100 metra të lartë. Godina do të ndërtohet në qytetin zviceran të Winterthur. Dizajni do të ofroj banesa moderne me cilësi të lartë, me një fluks maksimal të dritës së diellit, sipas projektuesve të tij, firmës daneze Schmidt Hammer Lassen Architects. Ajo gjithashtu do të kërkoj të krijoj një lagje aktive që do të rënjoset në kontekstin historik të zonës, sipas një njoftimi për shtyp nga firma. Fasada për shembull do të mbulohet me tulla terakote të kuqe dhe të verë të errët të kombinuara me detaje me ngjyrë të gjelbër pluhur, në përputhje me çatitë kuqe dhe tullat e verdha të ndërtesave të vjetra në zonën përreth. Të katër ndërtesat do të përbëhen nga ambiente banimit si dhe hapësira për shitje me pakicë, një skybar dhe një hotel. Ajo pritet të përfundojë dhe të jetë gati për banorët për të hyrë në vitin 2026.